Natyrisht që është një prej çështjeve më kritike dhe më rëndësishme në procesin e ballafaqimit me të kaluarën, përfshirja e trive dhe edukimi i trive mbi atë siç ka ndodhur në të kaluarën. Trinjtë kosovarë mësojnë vetëm për viktimat e luftës shqiptare dhe atë me numra të egzageruar. Po ashtu nuk përmendën, duhet të ceki që nuk përmendën komunitetet jo shqiptare, komuniteti sërb nuk përmendët fare, po ashtu komuniteti rom që ka qenë viktim e të dyja palve dhe palve sërbe dhe palve shqiptare nuk përmendët. Që do të thotë që tritë kosovar nuk janë të arsimuar apo nuk edukohen të vlerësojnë prezencën historike të komuniteteve jo shqiptare në Kosovë. Në historinë e komunitetit shqiptar, unë e kom lexuar, nuk ka shkruar për shkakun sa kemi marr pjesë, çfarë kontributi kemi dhënë në bashkëtes apo në kulturë apo në gjëra të tjera. Mislim da mladi jesu spremni da sarađuju, ali i dalje postoje dosta tih nesuglasica između njih. Nažalost, konflikt koji se desio 99. i dalje drugačije viđen, to jest suprotno viđen sa obe strane, ali mislim da mladi u ovom trenutku imaju tu želju i pokušavaju da u razgovoru jedni sa drugima nađu zajedničke teme na kojima bi oni mogli da krenu dalje.